Si pas të dënave të Eurostat, Shqipria u rendit e fundit në Europë, se i përket konsumit individual për frym, i cili është një matës i mirëqënjes materiale të familjarve dhe u referohet të gjithat të mirave që konsumohen nga familjarët, si pas standarteve të barazisë e fuqis blerëse. Për Shqiprin, këtë reguës ishte sa 20% e mesatare së bashkimit e Europian në vitin 2020, duke shënuar nivelin më të ullet në Europë dhe rajon, me rritje prej 1.% pikë përqindje nga viti më parshëm. Pas Shqipëris më të ullet këtë të tregues e se ka Bosnia me 23%, Macedonia e Veriut me 24%, progresin më të mathe bëri Serbia nga 29% në 52%. Serbia është vendi që shënoj dhe e curin më të mirë ekonomike në rajon në vitin e pandemis me një rënje prej 1%. Malizi mbetet shteti me konsumin më të lartë për frym prej 61% të mesatare së bashkimit e Europian dërsa Shqipria u rendit e fundit në Europë sa i përket të ardurave për frymë. Si pas të dënave të Eurostat, prodhimi i brëndqën bruto për frymë në Shqipri ishte sa 31% e mesatare së bëhes në vitin 2020 i njëti nivel si viti më parshëm, ndërko që vendet e rajonit bën më shumë progres në drejtim të kovergjensës. Pas Shqipëris, më të ulta i ka të ardhurat Bosnjërce hercegovina me 33% të mesatare së bëhe nga 32% një viti më parë duke zgjeruar diferencen me 2.% me vendin tonë. Progresin më të lartë e shënoj Serbia të ardhurat për fruim të së cilës ishin sa 23% e mesatare së bëje nga 21% që ishin në vitin 2019. Macedonia e Veriu të ruajti të njëti nivel në 38% të mesatare së bëje, ndërsa të ardurat për frym të mali të zi ishin sa 26% e mesatare së bëje, duke shënuar 4 pikë përqindje në krasime 2019, teksa mali i zi shte shteti me rënjen më të madhe të prodhimit të brëndshëm bruto në vitin 2020 me rreth minus 10%. Në vitin 2020, në në shtete antare registruan konsumin për frym bimesatare në bashkimit e Europian, nivelli me i lartë në bëje u registruan në Luxemburg, pasuar nga Gjermania dhe Danimarka, Holanda, Austria, Finlanda, Belgjika, Suedia dhe Franca registruan nivellin dërmjet 5% dhe 20% bimesatare në bashkimit e Europian.